Zoti Zogu, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ju keni sapo keni botuar një libër mjaft interesant që përmbledh kujtimet tuaja. Edhe më herët në studion e emisionit Opinioni keni folur për këto kujtime. Unë do doja të fokusohesh vetëm te kujtimet që ju keni për mbretin Zog. Ju e mbani mend 7 prillin e vitit 1939. Do të thënë 6 prillin sepse ju larguar atë ditë. E maj mend ne kohën e përpara 7 prillit, e maj mend dasmën. E mbani mend dasmën e mbretit Zog. E maj dasmën kanë qenë 5 vjeç atëherë, po e maj mend. Ishte një event shumë i rëndësishëm apo jo? Event i rëndësishëm, po neve ishim motra ime dhe unë jetojshim në pallat neve. Se po, baba jon ishte martu prap. Dhe banonte në një shtëpi banonte në Tiranë, po. Po. Atëre dashmën e kam e kemi pa. Kemi qenë atje 50 minuta. Por shpesh takohesh, shkojshim ke mret i zog. Në ke princeshat, na majshin 5 minuta, 10 minuta. E kemi njofë ma tepër, ma vonë. Gjatë kohës ju ishit në emigracion. Emigracion. Qëpar ka ndodhur datën midis 5 dhe 6 prillit vitit 1939? Unë vetëm maj men ditën e 7 prillit 1939. Mëngjesin e 7 prillit? Në mëngjes, po. Ishte ora 5 mëngjesit, erdhë baba jun, po? Në mur, e ne unisim për Shkupneve. A është e vërtet që atë mbrëmje, mbreti Zog, ka qenë në shpinë e babait tuaj? Ka qenë në shpinë, po atje nuk e di. Atje ka qenë, po? Neve kishim dalë, ishim nisë neve. Se, a ju unisët për para? Neve unisëm, po? Mas mretneshës Gjeraldin ki unisë, me princin, neve unisëm në mëngjes të 7 prillit. Në atë ditë, mbreti Zog ka nodhë në shpinë e babës tonë, në Tiranë. Po? Pastaj u takum në Stamolneve. Pra ju bashkuat me poqyë autokolonën e mbretit Zog, mbasi ai erdhi nga Greqia në Stamboll. Neve nga Shkupi në Stamboll, mbreti nga Greqia në Stamboll, atje u takum. Dhe kjo ka qenë diku rreth 10 ditë mbas 7 prillit. 10 ditë, po. Dhe ju qëndruat një kohë më gjatë në Stamboll? Jo, neve 7 vjet. Se baba kishte studiu në Stamboll, ishte jurist, po. Prokuror, ka qenë këtu. Edhe mreti e pyti, tha, ora bej, tha, a po vjen me ne në Evropë, a i tha, jo, unë po nejtë, po ri këtu në Stamboll, kimi kushrinët e tonë, zia pash Zogovit, familja ishte atje, e tha, unë nuk të shëroj me ustu. Atere, po. Baba i tha, me një kondit më mani financiarisht, se baba dur po. Pa gjam. Po. Atere, metëm 7 vjetë, 8 vjetë në Turki. Dhe po përse mreti, u transferuat nga Turqia në Francë, pëstaj? Në vdikë baba, metëm atje, e në mreti Zog në 1927, dërgoj kushrinin tonë, saliu në Stamboll, me në marë. Dhe ju qoj në Egjipt? Në Egjipt, në Egjipt. Ju keni jetuar në Egjipt me mbretin Zog për sa vite? 8 vjetë. Për 8 vjetë? 8 vjetë. Si ishte jeta e mbretit Zog në Aleksandri? Në fillim ishte shumë rahat, si me thanë, shumë... Po? Kishte shumë lidhjet mirë me qeverinë egjipsiane, me mretin Faruk, por pastaj u prish puna, kur edhe Naseri. Po? Naseri ishte miku Titos, e di më atërë. Ishte i orientuar nga vendet socialiste, po, dhe kishte një miqësi edhe me Bashkimin Sovjetik. Atërë e mylli ambasadën legatën shqiptare, po? Në Kairo, edhe në qoj në gjyqë, dëshëron të me në marë taksa. Po. Përse kishte imunitet diplomatik me reti Zog në Egjipt, po. Në seri Jahoqi. Jahoqi. Jahoqi, po si thoni ju. Edhe ata dy avokatët ki ka pas mreti, ishin falso. Janë ishte italian, janë ishte duket ishte francëz. Po. E shtojshin gjygin. Një po. Dit erdhë një gjalliri, një avokat egjipsian. Po. E në ra dhe i rëston, a tha, a jini familje mretënore ju, po tham, dhe du me u taku me mretin Zog. E në mora, e qova ke mretënesha Gjeraldin, po? E kjo i tha, unë du me ju projt, do të marrë, jash mu i kohë, fitojmë dy gjyket, për po? Doganat e në taksat, po? E në i fitoj. I fitoj të dy gjyket, po? Të dy gjyket, e në dadan, atër në dadan dhe e me dargaj. Po. E duru me korik... Pse vendosit pse vendosin mbreti Zog të kalonte në Francë? Pse ishte ismune, atëre s'kishte ma jamurën, ja hekin
imunitetin diplomatik, atëre... Po as Franca nuk i jepte imunitet diplomatik? Jo, Franca i ka dhënë imunitet diplomatik deri në kohën e... Deri vdekjes lek, mretit Leka i parë, kemi pas plak diplomatik. A, deri vona? Deri vona. De Gaulle i dhe. De Gaulle. Pse si e di pra, kishte imunitet diplomatik brënda, dhe më status diplomatik brënda teritorit Francës. Francës. Po? Deri në fund, deri vdekjes... Një gjë që më ka bërë gjithmonë për shtypje dhe ka qenë interesante, kanë qenë pasaportat e emetuara nga mbretëria shqiptare që kanë qenë të vlefshme për lëvizjen tuaj. Më duke dhe ju lëvizni me i pasaport t'il? Jo, un kam... Po? Pasaport francezes, kam marë, s'ma kanë dhanë në shtetësim, po desha me profitu, me jo galzu pasaportin dhe mretnis, po? Me cilin kam dalë. Për sa vjetë? Kjo ka qenë pasaporti me cilin kimi ustu neve po? Në Egjipt. Me këtë pasaport kimi ustuar në Egjipt? Kimi shku në Egjipt. Po më pas, kjo pasaport vlente për të ustuar kudo? Po, po. Po si ju pranonin? Na pranojshim pëse ishte imuniteti diplomatik. Po pastaj humëm neve, u bana refugjat. Po? Bana refugjat e pata statutin e refugjat. Refugjatit dhe nuk mund të përdornit më të njëjtin. Jo, tjetër pasaport. Kim jardhë në Shqipni në 93-shin. Po, me kujtoj vizitën qartë. Kim jardhë me pasaport. Në momentin që mbreti Zogu transferua nga Egjipti në Francë, si ishte gjendja fiziketi? Gjendja ishte, kek, ishte ismun, e në gjendja financiare nuk ka kënë mirë. Dhe me thamë, smundja ishte e ranë, ishte kancer. Edhe atere, unë isha atere në Angli, pa ishe studimet, po vishe gjdo verë me e pa. Edhe ati ka vujtë mjaftë. Në prilë, në anë prilë, një mjë në anë kire, gjashtë e një, nërsho jetë. Unë atje kam tjetë. Kur u diagnostikua me kancer mbreti Zog, ishte ende në Egjipt apo në Francë? Ende në Egjipt. Ende në Egjipt. Po, fillim ishte. Pse kishte ulcer në Egjipt. A kishte, po, kishte ulcer dhe pasaj ure. A kishte shpresa mbreti Zog në ditët e fundit të jetës që mund të rikthehej sërish? Ai gjithmonë kishte shpresë. Kishte shpresë? Flitte gjithmonë për Shqipërinë, edhe për Kosovën, përmendte Kosovën e Çamërinë. Po. Thonte, do të vi dita, thot, do të bashkojt kombi shqiptar. Atë shpres ka pas. Po shpres që mund të kthejnë Shqipëri dhe që komunizmi mund të binte, kishte? A i tha, po të kthejmi në Shqipëni, tha, e shpal, i tha, do të bajt referendum. Do të jalajmë poplit me zgjeth formën. Nuk tha se do të kthejt si mret, do me tha. Pranon të faktin se të bajt një referendum në Shqipëni, të zgjeth i popli lirisht. O mretni konstitucionale, o republikë. Po. Te shpalli zyrtarisht. Në që? Që në Francë kjo. Që në atë kohë? Në atë kohë. A kishte kontakte direkte apo indirekte mbreti Zog me regjimin komunist? Për mu nuk kishte. Nuk kishte? Sa di unë nuk kishte, ta shi, se unë kam qenë student. Po, pa dyshim. Në atë kohë. Cili ishte pengu më i madh që i kishte mbet mbreti Zog në atë kohë? Për parë se të ndronë të jetë. Pendi maj madhë ka qenë vujtja poplit shqiptar. Kishte informacione për atë që ndofte në Shqipëri? Kishte, kishte. Nga i merët informacione? Nga i merët e radio Evropa Lirë, jip të lajme. Po? Pasaj ga Amerika merët e lajme. E ne ga gazetat merët e lajme. Përse gjëndja ekonomika e mbretit Zog filloj të rëndoj nga fundi? Pretendohet që ka ikur me i sasi shumë të mëdha parash. Madje në Shqipëri është folur që i ka marë thesarin në shtetit. Kur dur mbretit Zog këtu, unë, si kam pa unë, kishte Napoleona Osmanli. Po? Reshidie kishte. Me ata kimi jetu në Egjipt. Kishte shumë të tila? Kishte, ga gjyshi vetë. Po? Me ata kemi jetu, pëse e në ata marun, erdhëm në Francë, atje ishte jeta shtret, ishim 30 e sa persona. 30 e sa persona jetonin bashkë me mbretin Zog? Po, pa, oficerat, halat këtë, në pagon të neve studimet, motra tonë, dhaun, mante. Këtë ata disa kundushtarët ki erdhën, i pagon të kirane par, kirane... E banesës, ku jetonin, po? Atere, në fundë, i metën pak pari, i metën ata reshidje, Osmanli, i kam pa vetë me sy. Ta shi,
kur dul nga Shqipnia, ka dalë me firmën e ministrit e ekonomisë. Po. Ju keni thënë ka marrë 170 kilo arë, po me çuk ta shteran 170 kilo arë, po nejse, unë nuk e di, holësisht, se arë i shtetit Shqiptar ka qenë Londër, si e dini ju. Jo, pa tjetër, po, pjesa qëndrore arit ka qenë Londër. Ka bëj fjalë vetëm për paratë që gjendeshin në arkën e shtetit në atë moment, po. Në atë moment, po. Jo për thesarin e për, thesari ka qenë Londër dhe deri vonë. Po. Po, gjendja financiare ti ishte shumë e keqe në momentet e fundit? Ishte keq. Si e kujtoni... Kreta ta stolit ki ka pas nana mretnesh, po? E ne princeshat i shiten ata, me ata jetë o shimne. Do me thanë, nana mretnesh Gjeraldin, stolit e vet i shiti, e ne princeshat, po? Stolit i shitin, e jetoshi me ata parat. Do me thanë, nuk ishte luks, jeta ishte shumë se mrejti zog nuk dilte. Ta konte njerës, shqiptat, nuk ishte një jetë si një sovran, si mendojt, po, ki hargjon pare. Po, kishte një jetë modeste? Modest, shumë modest, e ne nuk dilte. Si e kujtoni, ditët e fundit, mbretit Zog? Unë gjdo javë shkoshe në spital, e po shof se situatë e ti shëndetësor degradoesh. Në fund me sy në bandë të shenjë. Nuk arrin të asë të flistëm? Jo, ajë ki dhimje ka pas, po? Edhe atë ditë ki ka nëru jetë, unë kam nëdhë atje, në minutë në funit. Po? Rathësish, unë erdhë atje, e në dha nëroj jetë, banëm një lutje në erdhë atje, e në shputoj, ajë ka vujtë shumë, ka vujtë shumë. Si ishte varimi mbretit? Varimi mbretit e kam organizu unë funeralin. Po? E ishte kjeveria franceze, edhe njerës të kjeverisë franceze, ile Roger Frey, ki ishte golist, Roger Frey u ba ma vonë ministri punëve të mrençme. Ki ishim kret udhëzimet me lehcu, me lanë me hy refugjatët shqiptar, me ardhë pa vizë. Po. E shkojshim neve në aeroport me tatin, edhe unë, e ne i fuqim urni ga... Ka kjeveria franceze, ka De Gaulle, ka... Ishte që ti kalon të pavis. Ka erdhen me kindra, me thamë. Me kindra, në u banë madhësor. A ka pas tentativa për ta eliminuar mbretin Zog gjatë kohës në mërgjim? Nuk besoj. Nuk besoj. Nuk besoj. Ka ardha i Jusuf Mulaj. Po? Aj shkoj e pa mbretin Zog, një herë ka pa. Po nuk kishte tentativa që të mund të tentonin? Ska pas asë një. Pas vdekjes mbretit Zog, ju keni vjetuar vazhdimisht në Paris. Si ka qenë jeta juaj më pas në Paris? Jeta i më unë zuna punë, unë isha ingjenjër. Po? Për mu ka qenë letë, unë zuna punë. Po ka qenë shumë vështirë për princeshat. Të cilat ishen dhe në moshtë madhe dhe nuk ishin ma. E nuk ishin dëshirë me jetu ma. Se ta jetojshin për vladë. Në... Ju e një rikëthyre në Shqiprin vidin 1993, apër? Po. Basë ishit larguar në moshën 6 vjeqare nga Shqipria. Si ju duk Shqipria vidin 1993? Prap, në duk bukur, shumë. Ju duk bukur edhe 93? Po, po, po. Mbaje mënd diçka nga Shqipria? Maj mend vilën, në Durës, edhe plajin në Durës, apo atje kishtë nërshu, edhe maj mend shpin palatën e princeshave, të ku ashtë... Po, që është sot princë Leka. Princi atje. Ata majmen, atë lumin e majmen, atë urën e voglë atje, afer. Ka që ishin gjithë kujtimet që kishe në Shqipria? Nuk isha ma, ishëm. Ishe 6 vjetë, që shumë i voglë. Jeni këtyre shpesh në Shqipri pas vitit 93? Po, kam marrë shpesh. Misionin matë matë ki kam kryu, kam pru esha të mretit zoktu. I cili ishte dhe një amanetit ti? Amanet ka qenë. E kishte? E kërkoj vetë që të varrosi në Shqipri? E kishte. E ne mërtnesha Gjeraldin vetë ka shpadhë, du me vdek në Shqipërin, kur edhe u ba, e plocoj dëshirën e sajtë. Dhe ajo bashkua me mbretin Zog sërish në vitin 2012 në Mosgaboj, në rastin e 100 vjetorit të shpallis pavarësis të monarkis të shqipërisë. Ndërko,
Ju ke thash, ju keni shkruar një libër me kujtime. Kishit kohë që mendonit apo u shkruajt së fundi? Po, kisha kohë që mendoja, po nuk jam shkrimtar. Ju e dini, un kam qenë kimist, kam qenë kimi, kam punu në industri. Këte emanet më ka dhanë mreti Leka. Po. Më dhanë shkuj një ditë pse gjallë im të mësoj diçka. E ne, princi më ka marrë vazhdimisht, më ka thanë shkuj me ndërë. Thanë, unë s'jam shkrimtar, shkrimtar. Tha do të shkujsh. E ne, 3 vjetë kam, jam mundu me shkujt këtë libër. Nuk është një vepër me gjitha literar. Të janë kujtime autentike dhe shumë interesante. E ne njerës ki kam të... Edhe ti njëtë e shumë të razuar, për që të vërtetës, me ulli dhe me ngritje. Kam ustu, në gjdo vend ku kam shku, jam taku me shkiptar. Gjithman, kam pas profesionin tim, po në anë tjetër kam pas aktivitet kulturor, shkencor për shkiptarët. Si, duket sikur çështja e monarkisë është një çështje e mbyllur tashmë në Shqipëri për momente. A keni ndonjë peng për këtë gjë? Unë mendoj që çështja e monarkisë nuk është mirë. Unë shpresoj se ajo sot është bashkimi i Kosovës me Shqipërinë. Po të bashkohet Shqipënia me Kosovën, do tjetë një formë, nuk e di, një formë tip federat, mund të kjetë. Pa tjetër. Pa tjetër. Atere duhet një mret, një, si në Belgjikë, për shemë, ose në Spanjë. E keni akoma këtë shpresë? Atë shpresë kam. Duhet me kjenë realistë, ashti. Ta shti, andër mund tjetër, po andër të realizohen, disa herë. Mretnia mund të maj atë ekilibrin. Po? E është sistemi demokratik më i mirë. Dhe pyetja e fundit, tani që vini në Shqipëri, si ndiheni? Si në shtëpi. Si në shtëpi, megjithëse ju keni jetuar po atje. Po thuajse 60 vjet jashtë Shqipërisë, po? Po kur vi këtu emocionoj. Emocionohesh sërish? Po, gjithmonë sa herë kur zbret avioni, thotë Tiranë, thotë më emocionoj. Po kam jetuar më tepër jashtë Shqipërisë se sa brenda Shqipërisë. Dhe sa herë vini në Shqipëri? Vini çdo vit? Çdo vit. Vini çdo vit. Vim për 28 nëntorin, vim kur u bë festa pambarësisë, kemi qenë këtu. Kemi qenë shpesh këtu. Atëre, unë falenderoj shumë zoti Zogu, edhe t'ju uroj për libër mjaft interesant, që ashtu siç thatë ju, nuk është libër i një shkrimtari, por janë kujtime të sinqerta të njeriu që ka pasur një jetë shumë të trazuar. E ne unë ju falenderoj. Faleminderit. E ne besoj se popli shkiptar një dit, kret, si me thanë tokat, shkiptare do të bashkojnë. Faleminderit. Atje kemi shpresë. Faleminderit. Faleminderit.